Tratoj bardhë bashën. Edhe jer, shiko, un këto tradhitë nuk ishte njeriu ti, ishte quaj, fytyra do e bashës kur basha nuk fliste. Do i përgjigjem dhe asaj. Un nuk e konsideroj kategori politike këtë gjë, pra sjelljen personale. Kjo është çështja. Po, qoftë ai ka pasur, qoftë ai ka pasur miqësi me zotin Basha. I ka prëntuar që un do jem njeriu jot, ama nuk bëj sekretar për gjithë, sepse un do bëj atë që do ti dhe ka bërë atë që do ai dhe në fund fare bën këtë gjë. Kjo në terma jo politik, është tradhti. Por un nuk merrem me këtë lloj diskuri. Pra, po merrem me politikën. Jo, merrem shumë moralin, po moralin politik. Shumë, por për mua morali është thelbi i gjës. Okej. Okay. Por ai Bardhi thotë un këtë e mbroj se mendoj që është drejt. Un po them që edhe po të jetë kështu siç thotë zoti Bardhi, është e shëmtuar dhe e papranuar politikisht. Dhe pse? Nuk ekzistojnë entitete politike dhe jo politike në faqen e dheut që thon nuk do zgjedhim kryetarin kur s'kan kryetar, po do organizohemi nga poshtë. Është një aberracion. Pra tregojmë një strukturat poshtë, pastaj zgjedhim kryetarin. Sër, është marrëzi. Edhe një fis në ditët e para të njerëzimit kur është krijuar ka patur ka zgjedhur kryetar. Edhe kur ka sjell si zoti profet, profeti ka qenë bariu i Grigjit. Pra kjo është marrëzi që pra është që na drejton të një absurditet, shikoj. Një student i vitit të parë shkencë politike, një student i imi, më i dobët student i imi, ti thua se gjë që thotë zoti Bardhi do habi, thotë ç'është kjo marrëzi? Nuk ka histori botës ato gjëra. Pra është një, po them, është një budallik, nuk e di ku kanë gjetë. E kanë gjetë se ju duhet për interesin e tyre, nuk di ta them. Por ditem që është një budallik me okë.